Zgjedi Amerikanve më pes nëntor do të ndjet anemban globit deri në Kosovë dhe do t'i ndikoj politikat në një mënyr apo tjetër. Në garën për të parin e shtëpisë bardh janë Kamala Harris nga partia demokratike, aktualisht zëvëndës presidente dhe Donald Trump nga partia republikane dhe president nga viti 2017 deri në vitin 2021. Për kryeministin e Kosovës Albin Kurti, rezultati i zgjedhjeve të pesë nëntorit duket se do të ketë pak, pak pasoja për bashkëpunimin dhe partneritetin e vazhdueshëm. A i mbetet i bindur se për kushtimi ti për tu angazhuar me lider me prejardhjet në ndryshme politike do të vazhdoj. Por për analisët në shtetet e bashkuare, situata nuk do tjetë aqe thjesht. Filimisht me luftën në Ukrajin, konfliktin në lindjen e mesme dhe kontekstin territorial në detin e kinës jugore, Kosova nuk do të dëpërtoj lartë në agendë. Pastaj kujtojmë se kandidatët në gari janë krejtësisht të ndryshëm. Kamala Harris me as pak përvoj në Balkanin përndimor dhe Donald Trump i njohur për qase transnacionale apo shit dhe blej. Frank Wisner ishe misari shëbaz për statusin e Kosovës, tha se problemi më i madh i Prishtinës është mos marveshja me Beogradin, e cila vazhdon të mos i njohë pavarsin edhe gati 17 vite pas shpaldjes e pavarsis dhe Wisner nuk pret në inlëvizje në këtë drejtim, edhe nëse Kamala Harris në zgjidhet presidente. Nga në tjetër, David Phillips, drejtori i programit për ndërtimin e paqes dhe të drejtat e njeriut në Universitetin e Colombias, ndan pikëpamje të ngjashme. Ai nuk pret ndonjë veprim domethënës prej Haris në lidhje me marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë. Wisner nuk e përjashton mundsinë që Trump të eksplorojë ndarjen e Kosovës si një zgjidhje të shpejtë, dhe kujtoi se një marrveshje për shkëmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë, për gjatë vijave etnike, është përfolur në vitin 2020 krizet gjatë mandatit të parë presidencial të Donald Trump. Nga ana tjetër, David Phillips u shpreh po ashtu se Trump e sheh ndarjen e Kosovës si një zgjidhje të shpejtë për marrëdhëniet e saj të trazuara etnike dhe kjo sipas tij jo vetëm që do ta destabilizojë Kosovën, por do të hapte edhe kutinë e Pandorës edhe në shtetet të tjera multietnike të Ballkanit, si Maqedonia e Veriut, Bosnia e Hercegovina apo Serbia. Kujtojmë se në muajin maj dhëndri Donald Trump, Jared Kushner, ka bërë kontrat me shtetin e Sërbis për ndërtimin e një hoteli luksoz në vendin e një ish baze ushtarake në Beograd. Richard Grenell, i cili në kone e administratës Trump, ka qenë përfajsu e si shëbas në dialogun në Kosovë-Sërbi edhe ka shtyrë për para marveshjen për shkëmbim teritoresh, ka zhvilluar po ashtu mardhënjet ngushta me e qeverin e Sërbis. Donald Trump së fundmi e ka cilësuar Grenellin si pretendentin kryesor, për pozitën e sekretarit shtetit nësa i do të merte timonin e shtëpisë barë.